Mirë se vizeta robin si një pasas prej komunës Podujevës Mirë se Shotit Bajqin që hira por që pasas Okej A jeni mirë se jeni apodohet Mirë fandit Taj përket pytjes Shprehi ju të mira Kone kom një E kjo shprehi e ime është se fakt Kur jam i drejt Mundohem Me qen I drejt ashtu se që edhe jam Por, kur e shë se jam kundështim nga të tjerët, atëhere, kjo shprehje ime është nuk mund afort me i vojtë. E për atë arsye që shprehje këmë shumë të keshë. Dhe më thonë, bo, nuk për di, on shprehje keshë ajo, kur e nëse e din për një sanë sakë që është që ashtu që është të po e thë? Ja, sigur e sërubi, kur jam i bindu në fjallë të mija, jam i sigur se është e sakë ajo punë, Edhe shoqënia tashu në poblas në shoqëni, shoqëni jam kundërshtojnë, atëherë kjo shprehje kam tjetër që nuk mund të më përballoj këtë fare, këtë fare. Këtë fare. Okay. Edhe tani kjo shprehje kam shumë tjetër. Edhe më në fund kush lëshon pa ti ata? Pa, e më në fund dal, gasë, jam nëse jam me shoqëni, tu bisë dua të dal prej aty të dhe i lod, nat më abet i lod ashtu çysh jam, tu bisë dua edhe iku, largu ta. Mirë.